Më fal për ngryrjen zoti Bedja. Po. Ke ardhur në Patos kur un kam qenë në ditën e 6 të grevës së Zurit. Në ditën e dytë. Të lutem mos mashtro tani se un. Shikoj, heqim këto tema. Ke qenë në ditën e 6? Un kam marrë te kishte greve dia ajo. Të lutem. Ju keni hyrë në grevë me datën 20. Ua, çudi e madhe, po e ditë ja. Në datën 20 vjetor. Po flas për grevën e dytë. Të parën mos zoti, fillon që nga e para. Ju keni hyrë me datën 20 dhjetor, në datën 22 keni sjell grupin përfaqësues bashkë me zotin në ministri, mbas ditën e po të njëjtës ditë kam ardhur me gjithë kryetarin e bashkisë. Me një grup nga ministria ju kemi takuar, ju jemi angazhuar se çfarë do të bëjmë, e kemi filluar më një herë këtë punë sepse në datën 20 që dal urdhri i ministrit për grupin e punës, me datën 26, të lutem, është bërë ndalimi i injektimit, pra kjo që s'kemi bërë asgjë. Nga i qast nuk keni pasur lëkundje, me datë 27, po me kërkesën tuj, është ngritur me urdhët kryeministrit grupi ndërinstitucional për vlerësimin e gjithë situatës, dhe me një herë ka filluar nga puna. Janë disa akte që e vërtetojnë, është akti i parë që ne në datën 8 janari kemi quar së pari njërë bankersi të zgjedh ekspertin e pavarë. Ndërkohë bashkia ka filluar më një herë verifikimin e dëmeve. Ju kemi sjell shërbimin e gjeologjisë, lutem. Shërbimi i gjeologjisë ka ardhur tek ju më një herë mbas datës 8 janar. Ka bërë vlerësimin në vend nëse ka rrezik të ketë më shtëpia aty apo jo. Është prishur korja tokës apo jo. Dhe në datën 25 janar, shërbimi gjeologjik ka dhënë një raport 27 faqe. Kush do të jetë njohur me raportin? Vetëm juve ka ngelur sigurtarët tuaj. Po jo, nuk kemi njohur me raportin. Po ti se zgjidh dot problemin, unë do ta zgjidh, ke unë do vi. Jo, po ka kërkesë, ka bërë kërkesë zyrtarisht në media, s'ka marrë asgjë. Po nuk e di kush e ka bërë kërkesë. Ah, u dashi. Nuk e di kush e ka bërë. Ka 40 orësh marrë gazetare ai me as kishte ishte hermetike. Nuk merrte asgjë, po ministrisë të gjitha. Po kush kemi kërkuar? Po. S'ke dash ti të marrësh informacion, sepse ka marrë informacion me lutje biles kemi thirr njerëzit. Hajdeni të merrni, ke deklarime nga ana në Facebook, në faqen e ministrisë, ke deklarime në media për masat e mëdha. Vledhja juaj dhe ju nuk ma lejua tani, mos flasim për transferencë. Urdhro. Shishte? Ju bët në mbledhje në Patos apo jo? Po. Dhe mbledhja që ju bët nuk lejuat, isha prezent aty me kamerë gjithë, ju nuk lejuat, ishte me urdhër. Keni marrë informacion plot, unë i kam treguar. Tani kjo është çështja tjetër e durimit që rrit dhe pres. Po flasim për transparencë. Po jem datë 21. Ne kemi një komunikum nga data 6. Zoti Zuhri, deri në datë 21 me media 20 herë. Ne nuk e zgjidhim të problem. Po letë si ne do të flasim shiko. Shiko, nuk na vini dot mas muri. Na asim në. Sepse kemi bërë shumë qëllim. Po nuk kemi bërë shumë punë. Shikon, ne do të themi, ne përpiqemi të themi zoti Zënë. Kemi bërë shumë punë. Zoti Zënë ministri. Shumë më tepër se sa ata që janë munduar gjoja dhe të bëjnë. Po hajde në një fushatë që shor. Do të thotë zotnia, po shkoja në një fushatë elektorale që shor deri në datën 21 dhjetor. Sa ai ministri po na jep. Po ne kemi bërë shumë. 20. Le po flasim 20 dhjetor 2016. 20 dhjetor të 2016. 8 vjet pas që kemi bërë shëmbje. 21 dhjetor, sa herë ka ardhur në zyrtë e unë duke qenë do të thotë. Po, sa herë ka? Shiko. Zoti Zënë ministri. Ha, do e them. Të pyes së pari kryetaren e bashkisë, një pyetje që është për të dy ju. Shpërthimin e Marinzës ju kujtohet? Pse ndodhi? Kur? Shpërthimi i madh i gazit.